Ditën e hënë, ambientet e Muzeut të Pogradecit u çel ekspozita matematik historike me rastin e 137 vjetorit të shkollës së parë shqipe të Pogradecit. Ekspozita u përgatit nga studiuesi i historisë dhe koleksionisti Niko Kotherja, i cili u shpres se kjo ekspozit përmban edhe shkrime apo fotografi, të cilat nuk janë shfaqur asnjëherë më parë. Tu bëhet fjalë për sa i përket periudhës së viteve mes 1887-s dhe vitit 1920, pra si kufi kohor për të rrëfyer atë rrugtim të mundimshëm që shkolla shqipe ka patur në zonën e Pogradecit, duke filluar me shkollën e parë shqipe që këtë vit festohet në përvjetorin e vet 137 dhe duke vijuar me shkollat të cilat u çelën gjatë periudhës të okupimin francez të themit Pogradecit gjatë luftës së parë botërore. Është interesante sepse këtu vim për herë të parë përveç dokumentacioneve të shkruara të atyre personazheve të asaj kohe, vinë edhe botime origjinale të cilat janë përdorur në shkollat e para shqipe të Pogradecit, përkundrejt pjesës të stendave të stampuara, cilat do t'i meten dhurat bashkisë dhe njëkohësisht muzeut të qytetit të Pogradecit për të vijuar, për të dëshmuar në vizitorët e ndryshëm kontributin që kjo zonë ka dhënë për shkollat e para shqipe. Kjo ekspozitë u organizua nga institucioni i bashkisë Pogrades në kryetarja e të cilit Entela Gusho shprehi kënaqësinë që një ekspozitë e veçantë me vlera të mëdha historike dhe kulturore mori jetë në këtë qytet. Jemi të nderuar me këtë ekspozitë sepse mbar opinioni pogradecar do të njihet më nga afër me materialet të cilët i takojnë në qytetin tonë. Kjo ekspozitë do të ketë jaun të gjerë jo vetëm për ata të cilët kanë studiuar histori apo për moshat madhore, por kjo ekspozitë do të ketë interes dhe për brezin e ri, të cilët tashmë do të njihen me materiale sa më origjinale me këto aktivitete kaq të larmishme të cilët ka patur rrugëtimi i shkollës shqipe në Pogradec. Në këtë ekspozitë u materializuan të gjitha përpjekjet për përhapjen e arsimit në Pogradec, ku përfshin foto, dokumenta, imazhe dhe libra origjinal.